që prej ditës së hënë në të gjithë vendin janë rihapur kopshtet dhe çerdhet, por ndonse ato janë hapur, shihet një frekuentim jo i madh i fëmijëve. Drejtoresha e kopshtit Eleni Kola, Zene Laka, në qytetin e Bulqizës, thotë se funksionimi i kopshtit ka nisur rregullisht që prej datës 1 qershor. Ajo shtoi se po zbatohen të gjitha rregullat e vendosura nga autoritetet për masat anti-Covid, si matja e temperaturës kur fëmijët shkojnë në mëngjes, mbajtja e distancës mes prindërve ku sillin fëmijët, dezinfektimi i ambienteve apo dhe i këpucëve të fëmijëve. Por frekuentimi i kopshtit nga fëmijët të lë për të dëshiruar, ndryshe nga vitet e kaluara, këtë vit ndoshta edhe për shkak të koronavirusit, prindërit kanë preferuar që t'i mbajnë fëmijët vet. Masat i kemi gjitha në rregull, që duke filluar nga dezinfektimi, nga distanca e fëmijëve nga njëri tjetri, rregullat që prindit duhet të ndjekin, largësinë e tyre 1.5 metra nga njëri tjetri. Fëmijët janë të vetëdijshëm, janë të mësuar me rregullat, po ashtu po vërsohen edhe këtu. Nuk kemi pasur asnjë problemi, frekuentimi i fëmijëve ka qenë jo aq i shumë që ne pritshim. Kjo pjesë ndoshta ndikon edhe nga prindrit, se mbase i kanë më të kujdesshëm për të mbajtur në shtëpitë e tyre. Variosi mas ditëve, ka ditë që janë 25, ka ditë 30, sot për shembull ishin 13, varion nga ditët, që nga data e fillimit që ne kemi filluar. Mbase pjesëmarrja e ulët edhe mund të ketë ndikuar, por ne nuk kemi raste, nuk kemi frikë, nuk kemi panik. S'kemi asnjë lloj shenje që ne të friksohemi për këtë gjë. Që ditën e parë që në hyrjen, që në pritjen e fëmijëve, fëmijët vinë nga ora 7 deri në orën 9 të mëngjesit, pastaj largimi i tyre bëhet nga ora 3 deri në orën 4. Masin e temperaturës her pas here të fëmijëve. Dezinfektimi bëhet 3-4 herë në ditë nga pjesa e sanitareve nga personeli ndihmës. Eduatorët urrin shumë afër fëmijëve, majnë kujdese për distancën e tyre, sepse ato janë fëmijë dhe nuk e kuptojnë se ç'do thotë distancë. Nga ana tjetër, drejtoresha e këtij institucioni, Zene Laka, tha se në javën e ardhshme pritet që të rritet akoma më shumë frekuentimi i kopshtit nga fëmijët, pasi prindërit janë siguruar për masat e higjienosanitare që zbatohen në këtë kopsht.